Ne jemi të lumtur që kemi pasur një komunikim shumë të rregullt me Odën Ekonomike të Maqedonisë Veri Perëndimore, ku si rezultat ne kemi implementuar shumë pika të programës së Odës Ekonomike të Maqedonisë Veri Perëndimore në programën tonë para zgjedhore. Ajo që është më me rëndësi, që ne sot në shkruam një memorandum bashkëpunimi, ku bashkërisht angazhohemi që të implementojmë gjitha politikat e Odës Ekonomike të Maqedonisë Veri Perëndimore në drejtim të avancimit të bizneseve që do të jetë një motor i zhvillimit ekonomik dhe rritjes së mirëqenies së qytetarëve. Prandaj ne këtu nga zyrat e Odës Ekonomike të Maqedonisë Veri Perëndimore garantojmë qytetarët që ndryshimi vlen sepse bizneset tona vlejnë sepse zhvillimi ekonomik është i rëndësishëm për të rritur mirëqenien e qytetarëve. Besojmë fuqishëm që pas 8 majit koalicioni vlen si pjesë e qeverisë do të jetë në shërbim të qytetarëve dhe në shërbim të bizneseve tona me qëllim të ndaljes së këtij eksodusi të rinisë tonë dhe qytetarëve tonë drejt Perëndimit.